Shqipëria ka qenë dhe besoj se është, për ndoshta pak më pak tani që Rusia është shumë e angazhuar në luftë me Rusinë, por ka qenë, si më thënë, në shenjestër të luftës hibride që zhvillon Rusia në gjithë rajonin e Ballkanit, kryesisht për të krijuar situata destabilizimi dhe për të diskredituar NATO në Bashkimin Evropian. Është politike e njohur, e njohin të gjitha qendrat e politikë bërës në Evropë. Në Shqipëri ne kemi pas raporte nga institucione, agjensi qeveritare dhe Shqipërisë që kanë shkruar për mediat financuara nga Rusia, për media që janë financuar nga Rusia dhe ka pas 2-3 herë. Pra përpjekje janë bërë, por nuk kanë patur rezultat. Nuk është të thënë që Rusia nuk ka, bile Rusia ka në shenjesë Shqipërinë. Mos e mendojmë këtë gjë. Shumë gjare që ndodhin në Shqipëri, domethënë, përkojnë me atë që synon politika ruse, por kjo ka ndryshuar pak, siç e thash, mbas luftës, sepse Rusia ka ngecë pak a shumë në luftën në Ukrainë, por i bën përpjekjet për në Kosovë, domethënë ajo historia përpjekje me hap një front të dytë në veriun e Kosovës, sigurisht që nuk po e them unë, domethënë, e thon mjeshtrat që i studiojnë këto fenomene, është një përpjekje që nis nga Moska, asnjëherë nuk do të harrojmë këtë. Por është komplekse marrëdhënia me Rusinë, është ajo e tha ylli që për një periudhë kohë, domethënë rusët, se rusët këtu si popull sjellin atë profilin, natyrën edhe edhe asaj që shohim në letërsinë ruse, në artin rus, ato kanë gjeni në letërsinë e tyre, por janë një shtet ekspansionist, imperial, më thënë, që Shqipërisë i kanë bërë dëmet më dha, dhe do donin t'i bënin përsëri, sot e kësa dite në qoftë se do të jepin mundësia dhe e fundit, qoftë me Rusinë, qoftë me Kinën, nuk është si ka zgjedh populli këto si aleat edhe në kohrat kur kanë ndodhur. Janë zgjedhje që i kanë bërë politika. Grupe politike. Për interesat pushtetit, kanë zgjedh alianca që janë, si më thënë, në kundërshtim me orientimin natyror të popullit shqiptar. Një herë në Mos, një herë në Pekin, nuk kam gjë me ato popuj, pa diskutim. Edhe në Serbi, nuk kanë edhe qenë, në Serbi, po nuk kanë qenë aleancat natyrshme. Mirë. Dalin nga vetë sensibiliteti popullor. E kuptoj, mirë. Shkojmë në publicitet, ka diçka tjetër?